Jemi rikthyer në studio duke marrë shkas nga ngjarja e tronditse që ndodhi para pak ditësh, rasti i Arjan Salës gjithashtu dhe një minator i cili humbi jetën para disa ditësh. Janë disa minator ndër gjithë këtë periudhë. Flasim tani për sigurinë në punë në Shqipëri. Kemi shumë kënaqësi të kemi të ftuar në studio Eni Mjeshtri, ekspert e sigurisë në punë nga qendra për të drejtat në punë. Mirë se erdhe, mirëmëngjes. Vetëm një mirëmëngjesi, një korrigjim të vogël, në të vërtetë nuk jam ekspert e sigurisë në punë, por ekspert për të drejtat në punë. Drejtë. Sigurisht e përfshin brenda një pjesë më të madhe edhe sigurinë dhe shëndetin në punë. Okay. Saksim që duhesh është. Jo, duhet bërë për shkak të gjithë personave të tjerë që kanë ekspertizën e tyre të mirëfillt në çështjet e sigurisë dhe shëndetit edhe. Siç e tha Hilda, nisur nga rasti i fundit i 33 vjeçarit Arne Sala, i cili Arjani i cili hyri për shpëtuar 25 jetë, por nuk arriti dot dilte vet. Që atje, sa të sigurt janë punojësit dhe sa respektojnë të drejtët e tyre? Rasti i Arianit është rast tipik kur sjella personale mbizotron atë profesionale. Edhe normalisht në një rast të tillë, ai djal bëri një vepër që është shoqërisht një vepër admirueshme, edhe pse është e dhimbshme. Mirë, po në të vërtet, nuk ishte kjo sjellja ose si thuash veprimet e duhura që ai duhet merrte nëse do të kishim rastin e një punëtori ose një punonjësi të edukuar ose të formuar në çështjet e sigurisë dhe shëndetit në punë. Pra, në çështjet e sigurisë dhe shëndetit në punë, sidomos në magazinat të atij formati, të cilat janë pjesë e atyre ambienteve të punës që futen edhe mund të trajtohen nga VKM-ja përkatëse për ambientet me probabilitet të lartë të shpërthimit. Pikërisht në një rast të tillë, të gjithë personat që operojnë në ambiente të tilla, pra punëmarësit që operojnë në ambiente të tilla, duhet marrin informimin përkatës të protokolleve përkatëse të sigurisë, se si ata duhet të trajtojnë raste të mundshme shpërthimesh ose raste të tjera që mund të vendosin në pozitë të vështirë jetën dhe shëndetin e tyre gjatë kryerjes së punës. Pra është tipik rasti i dështimit së pari i vetë menaxhimit fuqisë punëtore nga kompania, nga punëdhënësi ose nga nuk di të them domethënë në rastin përkatës. Sigurisht që po ta shikojmë në një shkallë më të lartë, në një shkallë më të gjerë, në një shkallë po themi kombëtare. Çështjet e sigurisë dhe shëndetit në punë janë çështje shumë të mprehta në të gjithë sektorët e ekonomisë, duke mos përjashtuar edhe sektorin shtetëror. Pra, dhe shumë, po themi, ekonomi të sektorit shtetëror, siç mund të jenë për shembull nafta, që në pjesën më të madhe është punëmarrësit janë pjesë e kompanive shtetërore, por edhe të gjitha sektorët e tjerë që përfshihen në ekonominë shtetërore, jo vetëm në atë private, janë gjithashtu dhe mund trajtohen si me të drejta të pa respektuara për sa i përket sigurisë së shëndetit në punë. Një nga këto është, për fatin e keq, kemi pasur raste shpeshta, është janë minierat. Po, minierat, po. Minierat janë një plagë, tashmë 30 vjeçare. Se çfarë po ndodh me miniera? Miniera faktikisht ekziston edhe një autoritet i posaçëm, është Aksemi, autoriteti kombëtar për sigurinë dhe shëndetin në miniera. Sigurisht kryqëzohen kompetencat edhe me inspektoratin shtetëror të punës dhe shërbimeve shoqërore, por informaliteti i marrëdhënieve të punës është ajo që e shkakton këtë gjë. Do të thonë, ky lloj informaliteti sjell ato që gjithçka tjetër e marrëdhënieve të punës të trajtohet në mënyrë informale. Ato trajtohet jo respekt ligjit, ose të trajtohet në forma që vendosen në mënyrë informale midis të dyja palëve në marrëdhënien e punës, ku sigurisht prevalon punëdhënësi, prevalon ai që jep punën, pra ai që i mban punëtorët me bukën e gojës, si thuash. Prandaj edhe ndodhin shumë, minierat janë bërë, nuk e di, rasti i Satës, ky sigurisht që ndodhin dhe sigurisht që ndodhin ato, si thua, galeri të cilat nuk janë në kushtet e duhura, por përgjegjësia i mbetet punëdhënësve, duhet thënë kjo, përgjegjësia mbetet e punëdhënësit, përgjegjësia tjetër e madhe mbetet e autoriteteve monitoruese të ligjit. Minierat në fakt dhe sektori ndërtimit janë dy sektorët me rrezik dhe risk më të lartë dhe ku kemi dhe numrin më të madh të aksidenteve. Janë ekzistojnë ligjet dhe politikat e duhura për nuk zbatohen, apo ende nuk kemi politikat e duhura për të mbrojtur punonjësit në këto kushte?
Në progres raportin e fundit të BE-s, të Komisionit Evropian, praktikisht u proklamua, si të thuash, një sukses i madh i për afrimit legjislacionit në një mas shumë të madhe, diku 90% deri në 100% po shkon, sigurisht të gjitha dispozitave ligjore që përfshin sigurinë dhe shëndetin në punë. Kjo do të thotë që ligjet e sigurisë dhe shëndetit në punë janë ligjet më të parafruara momentalisht në ato legjislacionin e madh të drejtave të punës, legjislacionin e madh të punës. Por përsa ko ato ligje mbeten të pazbatuara, përsa ko ato ligje mbeten në masën më të madhe, madje edhe të panjohura nga vetë personat që kanë të drejtën të zbatojnë ato, po themi edhe vetë inspektorët e punës ose trupa inspektuese, sepse është një legjislacion shumë i gjerë që duhet normalisht ketë dhe të marrë në vëmendje vetë inspektorati shtetëror i punës trajnimin e her pasershëm të mënyrë të vazhdueshme të trupës të tyre inspektuese për t'i mbajtur të përditësuar me ndryshimet e reja ligjore në legjislacionin e sigurisë dhe shëndetit në punë. E njëjta gjë dhe paralelisht duhet të ndodhë edhe me vetë punëdhënësit. Punëdhënësit e sektorëve të ndryshëm të ekonomisë duhet të jenë shumë në dieni të këtyre të legjislacionit në, domethënë që ekziston në vend, dhe sigurisht është detyrë e punëdhënësit, është detyrë e kompanive që të trajnojnë forcën e tyre punëtore lidhur me sigurinë dhe shëndetin në punë. Do me thëmë, po të marrësh, dy standardet e, si tuash, të marrëdhënies punës, të punës, janë së pari pagat dhe së dyti kushtet e punës. Që ne të themi që jemi në kushtet e kryimit të një pune të mirë, nuk po themi të denjë, një pune të mirë, të një pune të knaqshme. Të dyja këto kushte, dhe me thënë, edhe para kushte, edhe pagat, sistemi pagave, edhe siguria dhe shëndetin punë, qalojnë sigurisht në këtë sistem ekonomik në cilin gjendet momentalisht Shqipëria. Është çështje ekonomie. Pse është çështje ekonomie? Sepse investimet në sigurinë dhe shëndetit më të mund janë investimet konsiderushme, të cilat ndoshta biznesi shqiptar nuk i ka këllqet për t'i marrë. Dhe duke mos i marrë, do me thënë për si për investimet të kësaj natyre, dhe investimet e tjera që janë dhe pjesë e mentalitetit punës, më falë që po zgjatem shumë. Ka një mentalitet puna, dhe mentaliteti punës në Shqipëri nuk është ai mentalitet që duhet ishte. Dhe që në një mentalitet të mirë të shëndosh punë, investimi në fuqinë punëtore, në rritjen e profesionalizmit të fuqisë punëtore, të kompetencave profesionale të punojnësve, duhet të ishte në fakt investimi A i punëdhënësve dhe investimi tjetër sigurisht duhet ishte ai që siguronte kushtet mira pune për ta. Pagat pastaj janë një aspekt që kërkon shumë më tepër. Sigurisht. Përveç minjerave dhe ndërtimit që përmendëm pak më parë, ka sektor të tjerë ku rreziku për aksidente është i lartë dhe siguria në punë është problematike? Po kemi është përsëri për shkak se sektori fason, është një sektor që megjithëse nuk ka shpesh, domethënë humbje jete, ka në mënyrë të vazhdueshme aksidente dhe lëndime të vazhdueshme. Dhe që sigurisht datje punojnësit janë pothuajse të pa informuar, edhe në rast se janë të informuar dhe e dinë, sepse duke e kryer një punë për një farë kohe, ti fillon të kuptosh se çfarë rreziqe po sjell ajo në shëndetin tënd. Kushdo qoftë ai person, domethënë është i aftë kuptoj që ka disa gjëra që nuk shkojnë mirë në këtë punë. Po themi përsëri punojnësit aty janë të detyruar për shkak të pafundësisë së lartë, të paturit të një pune me zor. Si të thuash, janë detyruar që ta mbajnë atë punë dhe me ato kushte, edhe duke punuar, duke punuar në kushte të lëndëve mbytëse shpeshherë, toksike, materialeve ngjitse, prerëse, gjitha gjëra si këto. Do të thonë, këto janë si të thuash sektori ndërtimit, sektori i minierave ose industrive nxjerrëse dhe sektori i prodhimit që përfshin brenda sektorin fason. Janë edhe tre, si thua, sektorët më problematik. Po. Gjatë këtij viti që na është dashur të ruajmë dhe masat anti-Covid për të shmangur sa më shumë rritjen e numrit të infektuarve, ka qenë akoma më e vështirë, sidomos në sektorin e fasonerisë ku numri i punojësve është shumë i madh dhe kushtet, siç e përmendët dhe ju, janë të vështira. Ka qenë, në fakt, ka qenë i vështirë, po më i vështirë se duket sikur duke u marrë me këto sektore problematik, harrojmë një sektor që është, si të thuash, në pararojën e përballjes me pandeminë dhe është sektori shëndetësor. Po.
dhe sigurisht që sektori më i prekur nga pandemia janë absolutisht personeli shëndetësor, i gjithë personeli shëndetësor. Për shembull, çfarë ka ndodhur nga një vëzhgim që qendra për drejtat në punë është duke bërë në këtë sektor, ka ndodhur që vdekjet dhe numri më i lartë i infektimeve nuk po ndodh në fakt në personelin shëndetësor që janë pjese atyre spitaleve COVID, por po ndodh jashtë. Kjo të regon që masat më të mëdhaja mbrojtëse individuale dhe kolektive janë duke u investuar nga Ministria e Shëndetësisë në këto pavion, pra në këta spitale, ndërkohë që pjesa tjetër e personelit shëndetësor kanë mbetur të zbuluar nga këto masa, duke rritur pikërisht edhe infektueshmërinë e tyre dhe më shumë në raste fatale pastaj edhe të humbjes së jetës së disa prej, domethënë profesionistëve të shëndetit. Po përsa i përket denoncimeve, kanë ardhur duke u rritur vit pas viti apo ende presioni është shumë i lartë dhe frika se mos humbasin punën? Do ishte rasti më, domethënë si thua, do kishte një zhvillim shumë të madh në vedijen e punonjësve shqiptar, në rast se ato do fillonin të denoncionin rastet sigurisë së shëndetit në punë, nuk para ndodh. Domethënë përgjithsisht nuk ndodh. Ndodh që ata në ekstrem dhe ndodh që ata kryesisht të ankohen për çështje që lidhen me pagën. Domethënë ose humbjen e punës ose probleme të uljes në detyrë për shembull ose të shkëputjes të padrejtë të marrëdhënieve të punës. Pra që lidhen, po tash shikosh, lidhen krejtësisht me vazhdimin e të paturit të punësimit. Ndërkohë që mund ta lexojmë kështu këtë, që pjesa tjetër, pra siguria dhe shëndeti në punë, punonjësit shqiptar janë të bindur që sido që të jetë ajo puna, me çfarë do lloj kushtesh qoftë ajo, duhet mbajtur mjaft që ne të na siguroj ato të ardhura që me sa duket janë jetike për popullsinë e punës shqiptare. Kjo sigurisht lidhet edhe me problemet ekonomike që absolutisht, ka. Absolutisht, lidhet sigurisht me problemet ekonomike. Sigurisht, personat të cilët nuk denoncojnë, në fakt e lidhin vetëm me problemet ekonomike, apo nuk janë të vetëdijshëm dhe nuk i dinë të drejtat që kanë në ambientin e punës ku punojnë dhe se si duhet të jenë kushtet e punës? Unë kam përshtypjen që janë të informuar? Është rritur informimi. Sigurisht që është rritur informimi duke u rritur pak edhe mjetet e komunikimit. Do me thonë duke qënë brënda kësaj epokës të mjeteve të komunikimit, ku gjithë shka mjafton të klikosh dhe mund të agjesh. Edhe duke qënë parasysh që për në këto 30 vite ka hyrë një forcë re punëtore, pra një forcë punëtore që është lidhur mirë me teknologjinë dhe me teknologjinë e informacionit. Pra, kemi një lojë, sidomos në të rinjt, kemi një vetëdijsi më të mirë lidhur me kushtet e punës edhe sigurinë dhe shëndetin në punë. Por kryesisht mbetet ky ka një frym marrëdhëniet e punës në Shqipëri. Fryma e marrëdhënieve të punës është që nuk ka barazim i dispozitës dhe punëmarrësve. Dhe kjo reflektohet sigurisht edhe në nënshtrimin, si thua, në mënyrë jo të shprehur, por sigurisht të qartë për të kuptuar të punëmarrëzve shqiptar në çfarë do lloj sektori të ekonomisë ata punojnë. Është shumë e vështirë të kundërshtosh fuqinë edhe prepotencën në disa raste të punëdhënësve. Jam shumë dakord me ju këtë pikë, aq më shumë kur kryeministri thotë me mburrje në shtetet e fqinë që EJ në investonë në Shqipëri sepse nuk keni sindikata. Kështu që mos përpara duhet të kërkojmë tek vetja problemin sesa të kërkojmë llogari të Shqipërisë. Atëherë, çështja e sindikatave është një çështje shumë e ndjeshme. Është një çështje shumë e ndjeshme për dy arsye. Së para, sindikatat janë organizata profesioni, pra janë organizata pikërisht të ndërtuara për të mbrojtur interesat grupe të ndryshme profesionesh. Dhe në Shqipëri është bërë një lloj propagande negative për mos ekzistencën e sindikatave ose mos funksionimin e tyre ashtu siç duhet. E vërteta është që sindikatat ekzistojnë, kanë ekzistuar gjithmonë. Sigurisht, dhe nga ana tjetër ato nuk kanë funksionuar ashtu siç duhet të pritej për të funksionuar. Por fuqia edhe forca e një sindikate duhet të shkojë sigurisht edhe me mënyrën dhe me demokratizimin e të gjithë shoqërisë. Domethënë shkon si thua në një vijë paralele me vetë nivelin demokratik të marrëdhënieve shoqërore në Shqipëri, të cilat jo gjithmonë janë
dhe jo gjithmonë i lën shkak, si thua, edhe sindikatave që të shprehin fuqinë e tyre. Sigurisht që duhet ta bënin dhe në qoftë se do të kishim në këtë rast sindikata, do të kishim punëtor më të informuar, do të kishim dhe sigurisht indirekt punëtor më të mbrojtur. Një sektor tjetër në fakt I cili është gjithmonë në rritje dhe punson shumë të rinj janë dhe sektori call center. Po. A ka problematika shqetësuese, sidomos gjatë këtij viti të pandemisë? Ka patur. Për shembull, çfarë ndodh me sektorin e call center-ave? Kryesisht, për shembull, ka patur për shembull shkelje të drejtave të punojësve në ditët e pushimeve vjetore. Për shembull, ne kemi ndjekur rastin e, madje është një sindikat e re sapo krijuar, është një sindikat shpresdhënëse në fakt, për mënyrën se si po funksionon, janë ata janë të rinj, janë dhe disa të tjera. Unë e di skepticizmin tuaj, punojmë çdo ditë me sindikata. Ndjes, po nuk të do që në 1 maj njerëzit duhet dalin piknik. Dhe mblidhen tek liçeni, ndërkohë që në fakt duhet të jetë proteste. Të gjithë sindikatët duhet të mblidhen, protestojnë, bllokojnë rrugët e Shqipërisë, siç ndodh kudo në botë. Sa punonjës shqiptar do kishin fuqinë që dilin kundër punëdhënësve të tyre? Nëse ke një sindikat fort, ju siguroj që sigurisht duhet bërë. Sigurisht ashtu është. Unë personalisht në gjitha, po themi, daljet e mia kam qenë shumë kritike me sindikatat edhe dua që ta heq, si thua, këtë lloj kriticizmi timin ose duke qenë që edhe vetë qendra punon ngushtësisht me sindikatat, por dhe për faktin e të parurit nga afër të vështirësive me të cilat ndeshet një sindikat. Dhe të faktit që sa të vështirë ka një sindikat, sa do e mirë qoftë për të fituar antarësi. Do me thënë nga pjesa e punojnëzve që punojnë në një sektor të caktuar. Me gjitha të mbetet një munges shumë e madhe, mbetet një munges dhe një zgavër, një situash një vrime e erët, e zez në mardhënit e punës në Shqipëri, mungesa e sindikatave të mirë formuara edhe të forta. Ishtë në fakt... Të call center, po. Po, të call center, po, jo. Sindikatën që është hapur që e pati shpesnë? Në call center ka shumë problematika. Problematikat kërësore të call centerit janë sigurisht problematika që lidhen me stresin në punë, lidhen me probleme të cënimit të shëndetit në punë, që janë dëgjimi, shikimi, dhe sigurisht edhe aji stresi, mënyra se si forcohen për të arritur ato normat që i vendosin kompanit, por ato që bëjnë për shumë punëdhënësit e sektorit janë pikërisht manipulime me disa të drejta të punëmarësve, të cilat në përgjithësi nuk njihen prej tyre, dhe në rastin, si ky rasti që për 3 vjet rresht një kompani, nuk jam duke e bërë publike, një kompani nuk paguante prej 3 vjet rresht pushimet vjetore, jo pushimet vjetore, festat, ditat e festave kombëtare, për 300 e ca punonjës që ajo kishte, sigurisht ta asistuar dhe në përmjet gjykatës, gjykata vendosi dhe ju dha të drejtën kësaj sindikate, që dolin mbrojtje të antarëve të vetë, dhe kosteja ishte shumë e lartë e dëmë shpërblimit, që praktikisht nuk ishte dëmë shpërblim, ishte thjesht një këthim i hakut të i zoti, si të thuash. Dani, me qemi në fushat zgjedhore, doja të pyese pak, ka pasur raste ku kompanit më dha sipërmarrës privat ndikojnë tek punojnës të tyre për votë? Në pasur ndërëndësime tila, ankesa tila? Deri tani nuk... Historien e ka treguar që ka ndodhur ndonjë. Absolutisht, sidomos kjo në sektorin shtetëror, por kam përshtypjen që do të futet shumë shpejt edhe sektori privat, sepse ata punëdhënës të mëdhenj të paktën duhet të kenë zonat e tyre të influencës dhe interesat e tyre. Sigurisht që në një rast të këtill, ne jemi duke ndërmarrë një fushat në fakt edhe për monitorimin e aspekteve të punës denjë në programet politike të partive. Unë ndjepa të partive politike, unë dje pa të rastin të shikoj një fletush këtë Parti Socialiste, e cila kishte përmëndur diku të 10 a 15 nga ato që tuat pikat më të larta të programit vetë politik të 4 viteve të ardhshme, dhe askund nuk flitej për ndonjë prej elementëve të punës denjë, dhe që janë për t'ja u bërë pak më të qartë nxitja e punësimit, standardet e punës, pra siguria dhe shëndetin në punë, të drejtat në punë dhe mbrojtja sociale. Do me thënë,
Absolutisht nuk është se e fusin, si thua, në leksikun e tyre elektoral, politik, edhe të komponentët tillë që janë të rëndësishëm për t'ia u parashtruar, si thua, qytetarëve shqiptar. Pra, në një situatë të tillë, kjo është madje një diçka shumë e mirë që duhet patur vëmendja, sidomos edhe për të parë raste të shantazhimeve nga ana e biznesit ose punëdhënësve të caktuar. Nëse do keni studion është hapur për të lënë sotër, kështu që jeni gjithmonë e mirëpritur. Shumë faleminderit. Në fakt, për gjithë ata që janë duke na ndjekur, nëse ka raste të aksidenteve në ambientin e punës, problematika të ndryshme, shkelje të drejtave ose kushte jo të duhura për një punë të caktuar, si duhet, ku duhet drejtohen, si duhet drejtohen pranë drejtorive rajonale të inspektoratit shtetëror të punës? Sigurisht që duhet të drejtohen fillimisht tek punëdhënësi i tyre në rast se nuk kanë fillimisht tek punëdhënësi i tyre në rast se ata vërejnë që disa kushte të caktuara nuk janë atje ku duhet ishin dhe kërkojnë përmirësim të tyre. Në rast se ky dialog midis punëmarrësit dhe punëdhënësit dështon, atëherë detyrimisht duhet të paraqiten në drejtorinë më të afërt të inspektoratit shtetëror të punës ose direkt në inspektoratin shtetëror të punës, jo për të bërë reklam inspektoratit shtetëror, absolutisht, por inspektorati shtetëror është autoriteti përgjegjës për trajtimin e të gjitha problematikave dhe ankesave që vijnë në marrëdhënien e punës. Sigurisht, edhe qendra për drejtat në punë është një qendër kryesisht e hapur për të pritur çdo lloj ku mund të drejtohen. Njerëz, ju faleminderit. Ditë të mbarë dhe ju urojmë një javë të mbarë. Faleminderit.